Përfaqësues të komunës së Gjakovës, koleg partijak dhe bashkëpunëtor të Tom Hajdarajt, e vlerësuan lart jetën dhe veprën e tij. Nën kryetari komunës së Gjakovës Ramadan Hoti, tha se Tom Hajdaraj ishte një njeri që kontriboi në shtet ndërtimin e Kosovës. Me piklim dhe dhimbje marrëm lajmin për vdekjen e parakoshme të veprimtarit dhe kontributit të përthemelimin dhe forcimin e shtetit të Kosovës. Kontributi të cilët ishte shumë i potencuar që në krijimin e shtetit dhe institucionëve paralele e deri në ndërtimin me vetësisë së shtetit. Kryetari i Degës së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Gjakov, Ardian Gjini, e kujtoi Tom Hajdarajin si një njeri pozitiv i cili ualetson të punën edhe në momentet më të vështira. Njerëz të mirë, ashtu siç na kanë bënë më mirë, sa kanë qenë gjallë, na kanë bënë më të lehtë ditën e punës edhe jetën. Na bojnë më të lehtë edhe ditë kësisore, edhe ditë kaq të zorshme, na bojnë më të lehta për shkak se kemi çfarë folim për ta. Ne kemi shumë çfarë bëjmë për tonën. Jeta që të qysh kutet një ditë, para jo që metet në këtë botë, është vendin që ja bën një njëri vetës, në menet dhe në zemra e miqve, kolegve. Ndërsa e bia e Tom Hajdarajt Marigona, u shpreh se gjithë familja do të qëndrojnë të fort dhe do të ndjekin hapat e babait të saj. Baca ka kalu sfida e mbas sfidave. Sfidën që ka nisë me shëndetin, a ditë kemi qenë bashkë. Kemi qenë bashkë duke motivu njëri tjetrin, por ai ka qenë më i fortë se unë. Sigurisht që për neve si familje dhe si rreth është dhimbje, por këtë dhimbje e mund krenaria që kemi vetëm e vetëm pse jemi familjarët e tij. Tom Hajdaraj, ish ministri i bujqësisë dhe antari kryesisë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, u varros në vendlindjen e tij në fshatin Palabardh të Gjakovës.